Unë jam visar Demiri, reprezentu e si parku teknologjik të Universitetit të Evropës Juglindore, në Tetov të Macedonisë, për ndryshë një fesë Universitetit Shtullit. Fatmirësisht në shtetin tonë, ose të vëndit të rinë tonë, njëra ka egzistuar vullneti që të rinë të sili inovacione dhe të hapin start-upe, mirë po fatkeqësisht nuk kanë egzistuar kushtet. Të rinë nuk kanë qenë të informuar për mënyrën administrimit të start-upe, për hapjen e tyre dhe për potencialin që e kanë pasur. Prandaj Universiteti jonë e hapi parkun teknologjik dhe me anë të kësaj informoj studentët të rinjt për potencialin që e kanë më hapjen e start-upeve. Ku aty dhe ne vim në punë, që do të thotë se i trajnojmë të rinjt, studentët, atë të cilët e kanë kryer universitetin, me qëllim që të sillin inovacione si në Maqedoni, ashtu dhe në Trojet e tjera. Prandaj edhe Ardiani, i cili është personi kontakt për Maqedoninë në lidhje me ICT Awards-in, më aftyre e njohur për neve. I falimderojmë atij për kontributin dhe dedikimin. Gjithashtu sa i përket ICT Awards-it, çdo herë ka pasur do ta ketë mbështetjen tonë si partner dhe edhe pse startup-et e shohin vetëm si një çmim, ne nga parku teknologjik dhe nga hub-et e shohim si një mënyrë e motivimit të studentëve që të çelin startup-e dhe në këtë mënyrë të kontribuojnë në ekonominë e shtetit, si dhe startup-e që të sillin inovacione dhe të përhapen nëpër marketet e Evropës dhe Amerikës. Me një dedikim të lartë kemi arritur që hapjen e nën startupeve në parkun teknologjik të universitetit. Disa prej atyre punojnë për kompanitë evropiane, disa prej atyre punojnë si startupe standalone dhe disa prej atyre punojnë për Amerikën. U mundësojmë atyre qasje në për konferenca, në për networke, si dhe në bashkëpunim me ICT Awards-in për aplikime për çmimet. Ju faleminderit.